Rreth 3 milion euro pasuri në emër të vëllezërve Gëzim dhe Sokol Sallaku u sekuestruan nga policia në ndyshimin se janë përfituar nga aktiviteti kriminal i trafikut të drogës në Itali. Policia shtetit tha se pasurit janë në pronësi të dy vëllezërve, Gëzim dhe Sokol Sallaku, dhe shteta si Derabi Kurti. Vendimi sekuestrës është zyrtarisht pas hetimeve të disa mujore të cilët arritën në përfundimin se asetet në fjalë janë përfituar në rrugë kriminale. Mes pronave të sekuestruar janë kompani e tregtimit të automjeteve në Durrës, dy apartamente në këtë qytet, 20.600 metër katror tokë dhe 1.000 metër katror trual në Durrës. Në vazhdim, policia sekuestroi edhe dy apartamente të tjera dhe 13 automjete në pronësi të personave nën hetim. Hetimi ka nisur nga dënjësia për hetimin e krimit ekonomik në drejtorinë hetimore dhe departamentin e policisë kriminale në bashkëpunim me prokurorinë e Durrësit në vitin 2018, duke marrë shkas nga disa transferte të dyshimta bankare të personave nën hetim. Në vitin 2017-2018, zëvendës prokurori i Breshas Pablo Salvio deklaroi se aktivitetet ekonomike dhe të biznesit të Gëzim Sallakut, i cili është edhe presidenti i një ekipi futbolli në Itali dhe pjesës tjetër të familjes, janë minimale në krahasim ato që fitonin nga trafiku i narkotikëve. Hetimi ndaj vëllezërve Sallaku lidhet me kapjen e dy shtetasëve italian në nëntor të 2017 me 500 kg hashash.